Shë si ngjitë, shë si flutu. Kape, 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 kape mirë, kape mirë. Shko këpjera, kamerar këpjera, i fundi fartë të kohë. Qe i beri? Vjetë si, shka për. E? Ka një një të tjetë. Ka një një, shka është? Ka një turistike. Ok! Ma kujtaze, dhe ku qësë më bollë, të zoshe e bollë. Bollë, bollë. Bollë, fratë tje. Në të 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 bollë, bollë. Pristani është larë, ka t'gjitha. Ja, po në të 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 të
ndryshur këtu? A ti djegim se këshu i lëmë dhe dhe qafin. Sa plera are budala. Gjama duri. E di që edhe me zjarë është ndoti ambientit? Po, normal. Jo me fuzë të merë truk! E kam e snifikim, mos të lëvisë ere!
se gjem vetej. Qeshu knaqe, e? Knaqe për vlan të në Tiranës, e? Ti menë. Ti kujdeset rrugës tjetër. Ua ti menë.